Ylli Dervishi dhe Shipe Hyseni kanë pasur sërish një përplasje me njëri tjetrin. Ata kanë diskutuar një gjë të cilën e tha Shipja në spektakël, u shpreh se nuk mund të duroj se është e sëmurë. Teksa ajo ishte duke ngrënë në kuzhinë, Buci u drejtua. Nuk e di si e ke menduar këtë punë, duke gënjur me shkon në finale. Ajo tutje u shpreh, nuk jam publiku budallaq që të votoj ty, duke gënjur për sëmundjen. Jam e sëmurë, nuk rrim me njerëz që pinë alkool se ma shpifin. Kam frikë ndaj tyre. Në një diskutim tjetër në Opor, Ylli u drejtua konkurrentes, mos luaj me sëmundje. Ka njerëz që po e përjetojnë shumë keq jashtë, kalorat të tjera, je femër, kështu më del nga qefi. Shipja ja ktheu se nuk e intereson nëse nuk i pëlqen atij, gjersa shtoi, se po të dalë ty nga qefi, ai disa po më dhëm zemra. Duhet me pas karakter të fortë të paktën të mos gënjesh, mos luaj me sëmundjen kurrë, tha ndër të tjera Buci. Dy banorët e Big Brother VIP Kosova, Shipja dhe Santjana, kanë debatuar ashpër me njëra tjetrën. Në debatë sipër, Shipja i thosë Santjana shko dhe rregullo marrëdhëniet me të dashurin, sepse sipas saj, pas ngjarjes me Butin, Santjana ka prishur raportet me të dashurin e saj. Santjana ti rregullo marrëdhëniet me të dashurin, e bëre me të prek tjetri. Ai shkretje ka parë gjithë ngjarjen, i thosë Shipja Santjanës. Kjo e fundit i kthehet duke i thënë se e pa fytyrë. Zemra ime njeh shumë mirë mua. Ty kam të dal fytyra se kush je, që je fake, o je pa fytyrë, ti për mua zin kur gjë, unë për ty i di të gjitha. Syt kam për me të dal nga vendi. Mbaje mend, i thënë Santjana Shipes. Por pa ofendime nuk la të kalonte si rasta Shipja. Ajo tekse e thot Santjana si e pacip, shton se e njëta do të ikse shpejti.